Shtetinë para pak. Çfarë informacionesh ke ti në lidhje me këtë ngjarje? Para pak minutash një ngjarje rënd ka ndodhur në Lushnjë, sipas informacioneve të marra nga burime policore, pra janë informacione paraprake, dyshohet që tek rreth udhëllimit plasmatit në Lushnjë gjatë punës në fabrikë, një punonjës, cili ka qenë duke punuar me një vinç, pra një vinç tjerë ka prekur linjën e tensionit të lartë dhe përrezoi ka pasur një shpërthim të fortë. Kemi disa persona të plagosur, me disë tyre edhe një deputet, pra deputeti i Partisë Socialiste, i njohur me emrin Kujar, cila ka mbetur i plagosur, këto informacione janë paraprake të marra nga burime policore, por faktin që ka mbetur i plagosur edhe një deputet e kam të konfirmuar zyrtarisht. Në vendin e ngjarjes ndohen forca të shumta policore, ambulanca, të cilës po marrin edhe persona të cilët kanë mbetur të plagosur nga ky shpërthim, pasi ka qenë një shpërthim i fortë dhe është dëgjuar në gjithë qytetin e Lushnjës. Dakor, ndërkohë shohim këtë pamje nga vendi i ngjarjes. Këto janë informacionet e para paraprake, po sigurisht kjo është një ngjarje në zhvillim sipër dhe ne do të mund të marrim të tjera informacione në lidhje me këtë shpërthim të fuqishëm që ka tronditur qytetin e Lushnjës. Ka disa persona të lënduar, këtu është informacioni i parë, po do të shohim se si është gjendja shëndetësore e personave të plagosur, cilët janë ata, edhe a është i plagosur po ashtu deputeti Bujar Çela, ku ky biznes duket se i përket. Një një informacion i fundit pa më ka ardhur, po? Do të janë për 4 personat të plagosur dhe një person i cili ka humbur jetën. Personat plagosur dhe një ka humbur jetën. Po, dhe nuk e dim cili është personi që ka humbur jetën, ke informacione? Ende nuk dihet cili është personi që ka humbur jetën, por informacioni i fundit që ka marrë nga policia është që kemi të bëjmë me 4 persona të plagosur dhe një person i cili ka humbur jetën. Nga personat e plagosur është deputeti i Partisë Socialiste, zoti Bujar Çela. Dakord, faleminderit ti Gli për këtë informacion e paraprake. Në momentin që do të mund të marrësh të tjera detaje, rilidhemi sërish bashk. Vjojmë lajme.